Se duhet pjesë pak besartin nga ana juridike. Si procedohet nga SPAK ana e çështjes së lobimeve të LSI-s? Vijohen merren në pyetje persona që janë në djeni, funksionon njësoj si për çështjet e tjera? Në vlerësimin se nuk është ndonjë çështje, kjo thjesht hëngrikose kjo pjesa letër porosive, se këto jo vetëm për shtetin amerikan, por për çdo shtet tjetër vonojnë. 2 deri në 3, 6, 9 muaj, 1 vit. Janë bërë verifikimet e këtyre letrave. Në vlerësimin tim, kjo është i çështje që më tepër prova janë aktet shkresore, pra dokumentacioni, kontrata të tjera me radhë, dhe deklarimet e personave. Në vlerësimin tim, si çështje, si hetim, mundet të thritet sërish zoti Meta, të komunikohet akuzat dhe të mbyllet, kaloj çështje për gjykim. Dhe kur kalon për gjykim, çfarë rrezikohet? Pra, nëse thirret Meta për së dyti, dihet që po i komunikohet akuza. Okej, okay. Po, se herën e parë ka qenë për të marrë pyetje. Po, herën e parë është marrë si person që ka dieni për vendin, jo që i atribohet dhe për penal. Burimi po spekulojmë. Jemi po më thuaj. Çfarë po thoj? Jo, do të thënë nga ana ligjore është shumë e rëndë. Kjo që ka bërë LSI-a është shumë e rëndë. Është para e pisët, do të thonë është akuta për mendimin tim në drejtësi franceze, është shumë e rëndë. Sepse ke pastruar para pisët për lobing. Jam shumë dakord, nuk e ka asnjë presje. Unë fjala ime është këtu, që SPAK-u dhe një herë, këtë nuk SPAK-u s'ka pasur para vetes, se kuptoi që ka një graduacion, ka gjëra dhe më të rënda. S'mund ta bëjmë bravo ball 150.000 njerëzin e pisët shqiptar të LSI-s që është shumë e ndyrë me 600.000 njerëzin e bashës. Burimi, të të bëj një pyetje, se e the në fillim të kuptova. Po është hetuar më herë. E kam bërë një emisionin për bashën, të lutem. Më çon këtë kjo. Po mirë, apo e kam bërë. S'është argument më. Tani. Është hetuar. Është hetuar në shtetin amerikan dhe në shtetin shqiptar zotëri. Është hetuar. Sapo të ketë informacione nga SPAK-u për këtë, do të shtoj unë të flasim për paratë e bashës edhe lobimet e PD-s. Tani të lutem, më përgjigj pak. Është pyetja që po të bëj tas herë dhe për ata që na ndjekin është spekulim total. Nuk është pak e çuditshme që një ditë përpara se të thritej zoti Petrit Vasili u shfaq në konferencë Metas kishte dalë qet në zgjedhjet e majit. Apo mund të jetë rastësi thua? Apo ka qenë informuar? Janë tini, dhe keqe është se gjithë këta do të flasin si puna ime, si gazetar, po unë do them të kundërn, të gjithë do them si puna ime që është goditje politike. Po kështu është. Po edhe në SBA, Trump, çfarë thotë që goditje politike? Nëse një gazetar, i New York Times, që është pro Biden, nuk thotë që Trump është goditje politike, gazetar. Kjo klasë politike është lehtësisht e lexueshme. Unë jam aq koshiente, që zoti Petrit Vasili ka ditë përpara që do shkojë të premten atje. Dhe ja ka thënë Metos edhe të tjerë me radhë. Po dalja në media. Po edhe dalja e Berishës në lidhje me nongradën britanike, që analizoj, dhe rritja sulmeve ndaj SPAK-ut si zyrë e zgjatuar e PS-s e këto teoritë e Berishës, lidhet me thellimin e hetimeve që kanë të bëjnë me atë si person dhe me familjarët e tij. Kështu që po përgatit terrenin, infrastrukturën, që në momentin që komunikohet akuza. Në lidhje me Lidhe me çështje që ka në SPAK. Pse ti thua që ti bëri për Partizanin Gërdeci? Emrin e vajzës së nuk është se në konferencë. Kështu që po para përgatitet, po poshtron atë infrastrukturën dhe në moment që i komunikohet akuza, fillon kjo teoria e është sulm politik, opozita bio, opozita vërtet e pakapur e tjerë me radhë.